Në 24 orët e fundit, numri pozitiv I të prekurve me COVID në vendin tonë raportohet sërish me shifra shqetësuese. 17 janë konfirmuar pozitiv me COVID në 306 teste të kryera. 8 raste kemi në Tiranë, 8 në Durrës dhe 1 në Kruj. Hetimi epidemiologjik ka treguar se shumica e rasteve janë kontakte të rasteve pozitive dhe vetëm disa janë raste të reja. Hetimi epidemiologjik është duke kryer momentalisht për ta. Kryeministri Edi Rama e ka nisur ditën me një postim duke treguar qendrat e reja shëndetësore që janë bërë në qarkun Shkodër. Bëhet fjalë për 5 qendra shëndetësore, të cilat janë një në bashkinë Puk, një në bashkinë Shkodër dhe 3 në bashkinë Malsi e Madhe. Sot kalesë punosh në familje edhe me tamam me dignitetin që na takon si bluzat bardha. Nga 5 mostrat e dërguara në Institutin e Shëndetit Publik në Tiranë, asnjë prej tyre nuk ka rezultuar pozitiv me koronavirus në qytetin e Shkodrës. Situata mbetet e njëjtë, të prekur mbetën 116 persona, ndër të cilët vetëm 15 prej tyre janë raste aktive. Një person I panjohur I ka vënë zjarrin depo së drurëve të shkollës Shqipe në Dacaj, I cili ka hyrë nga ana e kundërt duke thyrë dritaren e shkollës dhe në zyrën e drejtorit kishte vënë zjarrin. Ndërkohë nuk është hera parë që kjo shkollë sulmohet duke vënë zjarrin, kështu bëjnë të ditur mediat Shqip në Maltëzi. Ndryshe nga Malësia e Madhe, qyteti Shkodrës vazhdon që të qëndroj në zonën e kuqe, por kjo nuk i ka penguar qytetarët që të dalin dhe të argëton jashtë shtëpive të tyre. Rrugët e qytetit ishin të mbushura plot me të rinj, prindër me fëmijë dhe të moshuar.